Horoskopi ditor, 29 maj. Një situatë mund të marrë drejtim krejt tjetër pa paralajmërim. Ka ditë kur njerëzit mendojnë se gjithçka po ecën normalisht dhe pikërisht atëherë ndodh diçka që ndryshon krejt ritmin. 29 maji mund të jetë një nga ato ditë ku një reagim, një zgjedhje ose një lajm i papritur mund të ndryshojë mënyrën si e sheh vazhdimin e javës. Disa shenja mund të kuptojnë se nuk mund të presin më. Të tjera mund të ndjejnë sikur universi po i shtyn drejt një drejtimi që nuk e kishin menduar. Kjo nuk është ditë për të ecur me autopilot, sepse ajo që duket e zakonshme në fillim mund të kthehet në pikën që ndryshon gjithçka. Dashi. Një situatë që dukej e qetë mund të fillojë të marrë më shumë ritëm dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa gjëra po afrohen më shpejt nga sa kishe menduar. Një moment i vetëm mund të të tregojë se nuk është më koha për të pritur përgjigje perfekte. Në punë, një zhvillim i papritur mund të të shtyjë të marrësh një vendim që e kishe shtyrë prej kohësh. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të ndryshojë atmosferën më shumë nga sa mendon. Mos e harxho energjinë duke kontrolluar çdo detaj. Është një ditë për të reaguar me më shumë besim dhe më pak frikë nga gabimi. Nëse arrin të lëvizësh pa hezitim të tepërt, mund të fitosh qartësi shumë më shpejt. Demi. Një ritëm që dukej i qëndrueshëm mund të fillojë të ndryshojë dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa zhvillime nuk kanë më nevojë për shtyrje. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një ndryshim i vogël mund të sjellë më shumë qetësi nga sa prisje. Në punë, një mundësi ose një ide mund të krijojë një ndjesi më të fortë sigurie për vazhdimin. Në marrëdhënie, një bisedë e thjeshtë mund të ndryshojë mënyrën si e sheh një person. Mos u kap fort pas mënyrës si kanë qenë gjërat deri tani. Është një ditë për të parë çfarë po ndryshon në heshtje. Nëse arrin të pranosh ritmin e ri pa rezistencë, mund të ndjesh më shumë lehtësi. Binjakët. Një komunikim ose një informacion që vjen papritur mund të të japë ndjesinë se disa gjëra po fillojnë të marrin kuptim dhe kjo mund të ndryshojë krejt energjinë e ditës. Një moment i vetëm mund të të tregojë se nuk të mungon mundësia, por fokusi i duhur. Në punë, një takim ose një ide mund të hapë një drejtim që nuk ishte në planet e tua. Në marrëdhënie, një reagim spontan mund të krijojë më shumë afrim se zakonisht. Mos u shpërnda në shumë drejtime njëkohësisht. Është një ditë për të zgjedhur atë që të jep më shumë energji dhe qartësi. Nëse arrin të fokusohesh tek ajo që po hapet tani, mund të marrësh një surprizë shumë interesante. Daforia. Një ndjesi që e kishe mbajtur në heshtje mund të bëhet shumë më e fortë dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa gjëra nuk mund të shtyhen më. Një moment emocional mund të të tregojë se një përgjigje që prisje prej kohësh po afrohet më shumë nga sa mendon. Në punë, një zhvillim i vogël mund të ndryshojë mënyrën si e sheh vazhdimin e javës. Në marrëdhënie, një heshtje ose një reagim i thjeshtë mund të ketë shumë më tepër kuptim nga sa duket. Mos kërko të japësh shpjegim për çdo ndjesi. Është një ditë për të dëgjuar më shumë intuitën dhe më pak shurmën përreth. Nëse arrin të mos largohesh nga ajo që po ndjen, mund të kuptosh diçka shumë të rëndësishme. Luani. Një situatë që dukej sikur po qëndronte në vend mund të fillojë të marrë drejtim krejt tjetër dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa mundësi po afrohen pikërisht kur nuk po i prisje më. Një moment i vetëm mund të të tregojë se nuk e nevojë për më shumë kontroll, por për më shumë qartësi. Në punë, një zhvillim i papritur mund të të japë mundësinë të tregosh aftësi që nuk i ke përdorur prej kohësh. Në marrëdhënie, një afrim ose një reagim spontan mund të ndryshojë atmosferën më shumë nga sa mendon. Mos u përpiq të mbash gjithçka nën kontroll vetëm sepse nuk e di rezultatin. Është një ditë për të parë më larg se momenti. Nëse arrin të reagosh me qetësi, mund të fitosh shumë më tepër. Virgjëresha. Një situatë që e kishe analizuar gjatë mund të fillojë të duket shumë më e thjeshtë dhe kjo mund të të bëjë të kuptosh se disa përgjigje nuk vijnë gjithmonë nga mendimi i tepërt. Një moment i vetëm mund të të tregojë se një hap i vogël mund të ketë më shumë vlerë se shumë plane të pambaruara. Në punë, një detaj që të tjerët nuk e vënë re mund të bëhet avantazhi yt më i madh.
Në marrëdhënie, një ndryshim i vogël në komunikim mund të sjellë më shumë qartësi nga sa prisje. Mos kërko të kuptosh çdo gjë përpara se të lëvizësh. Është një ditë për të besuar pak më shumë tek rrjedha e situatave. Nëse arrin të mos e mbingarkosh mendjen me skenar, mund të ndjesh shumë më tepër qetësi. Peshorja. Një balancë që e kishe mbajtur për një kohë të gjatë mund të fillojë të ndryshojë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa zgjedhje nuk mund të shtyhen më. Një moment i vetëm mund të tregojë se qetësia nuk vjen gjithmonë nga pritja. Në punë, një zhvillim ose një mundësi mund të shtyjë të shohësh gjërat nga një kënd tjetër. Në marrëdhënie, një reagim i sinqert mund të ndryshojë mënyrën si e sheh një person. Mos u përpiq të ruash qetësinë duke harruar atë që dëshiron vetë. Është një ditë për të zgjedhur më qartë dhe për të mos pasur frikë nga ndryshimi. Nëse arrin të mos shtysh vendimet, mund të ndjesh shumë më tepër lehtësi. Akrepi. Një situatë që dukej e mbyllur mund të jap sinjale krejt të papritura dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra nuk kanë përfunduar ende. Një moment i vetëm mund të tregojë se një informacion i vogël ka shumë më tepër rëndësi nga sa mendon. Në punë, një zhvillim i heshtur mund të jap avantazh nëse arrin ta kuptosh në kohë. Në marrëdhënie, një bisedë e thjeshtë mund të hapë një drejtim që nuk e kishe imagjinuar. Mos reago menjëherë vetëm sepse emocionet bëhen më intensive. Është një ditë për të parë më thellë dhe për të mos nxituar përfundime. Nëse arrin të ruash qetësinë dhe të mos veprosh me impuls, mund të kuptosh shumë më tepër. Shigjetari. Një drejtim që e kishe menduar vetëm si mundësi mund të fillojë të duket shumë më real dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po afrohen më shpejt nga sa prisje. Një moment i vetëm mund të tregojë se nuk është më koha për të pritur kushte perfekte. Në punë, një zhvillim i vogël mund të hapë një rrugë që nuk e kishe marrë seriozisht deri tani. Në marrëdhënie, një reagim spontan ose një afrim mund të ndryshojë krejt atmosferën. Mos e humb energjinë duke menduar për çdo rezultat të mundshëm. Është një ditë për të lëvizur me më shumë besim dhe më pak frikë nga gabimi. Nëse arrin të kapësh momentin e duhur, mund të ndjesh se diçka po ndryshon vërtet në favorin tënd. Britsjapi. Një situatë që e kishe mbajtur nën kontroll mund të fillojë të kërkojë një mënyrë tjetër reagimi dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se jo çdo gjë zgjidhet duke mbajtur gjithçka mbi supe. Një moment i vetëm mund të tregojë se një ndryshim i vogël mund të sjellë më shumë qetësi se sa një përpjekje e madhe. Në punë, një zhvillim mund të shtyjë të ndryshosh prioritetet dhe të shohësh më qartë çfarë ka vërtet rëndësi. Në marrëdhënie, një bisedë e sinqertë mund të jap një qartësi që nuk e prisje. Mos kërko të kontrollosh çdo detaj. Është një ditë për të kuptuar se çfarë duhet të vazhdojë dhe çfarë duhet lënë pas. Nëse arrin të jesh më fleksibël, mund të ndjesh lehtësinë. Ujori. Një ide që në fillim të duket e pazakontë mund të bëhet arsyeja pse e sheh krejt ndryshe ditën dhe kjo mund të jap ndjesinë se disa gjëra po marrin më në fund drejtim. Një moment reflektimi mund të tregojë se nuk të mungon përgjigja, por guximi për ta ndjekur atë. Në punë, një mënyrë ndryshe e të menduarit mund të jap avantazh aty ku të tjerët shohin vetëm pengesa. Në marrëdhënie, një komunikim i papritur mund të krijojë më shumë afrim se zakonisht. Mos kërko të përshtatesh me pritshmëritë e të gjithëve. Është një ditë për të besuar më shumë tek mënyra jote e të menduarit. Nëse arrin të mos dyshosh tek vetja, mund të hapësh një drejtim krejt të ri. Peshqit. Një ndjesi që e kishe lënë në sfond mund të bëhet shumë më e fortë dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra nuk mund të mbeten më pezull. Një moment emocional mund të tregojë se një përgjigje që prisje prej kohësh ishte shumë më afër nga sa mendon. Në punë, një zhvillim mund të ndihmojë të kuptosh më qartë drejtimin që duhet ndjekur. Në marrëdhënie, një reagim ose një afrim i vogël mund të zbulojë emocione që nuk ishin shprehur më parë. Mos kërko logjik për çdo ndjesi që ke. Është një ditë për të dëgjuar më shumë intuitën dhe më pak frikën. Nëse arrin të mos largohesh nga ajo që po ndjen, mund të fitosh një qartësi shumë të rëndësishme.
Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos haro ta mbështesësh videon duke vendosur një like. Shkruaj edhe një koment më poshtë dhe për këtë video shkruaj fjalën shenja nëse mendon se kjo lidhet me ty. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.